I dashur Dushko, i nderuar kryeministri Malit Zi, kjo ishte një ditë e shënuar në historinë e marrëdhënieve mes dy vendeve tona dhe me shumë kënaqësi mund të them se bashkuvendimi i sotëm është fillesa e përpjekjes përbashkët për të çuar në një stad edhe më të avancuar marrëdhënie që janë historike, kanë qënë dhe mbeten të shkëlqyra mes nesh, e cilat përbëjnë një bazë shumë fort për të adresuar me shumë më tepër efikasitet potencialin e jashtëzakonshëm në hapsirën që na bashkon. Sot kemi vendosur disa piketa të rëndësishme në funksion pikërisht të adresimit të këtij potenciali të jashtëzakonshëm, duke garantuar rrugën e thellimit të bashkëpunimit tonë si në rrafshin bilateral, ashtu dhe në planin rajonal dhe europian. I rikthem dhe njëherë faktit se kemi pritur me shumë padurim dhe jemi krenarë që kemi dhënë kontributin tonë me shumë vendosmëri për antarësimin e Malit Zi në NATO, dhe sot Mali Zi antarë në NATO është shëmbulli i pamohushëm i forcimit të stabilitetit dhe të sigurisë në rajonin tonë. Nga ana tjetër, ne tani më kemi hyrë në një fazë të re përsa i përket rrugës sonë të integrimit në Bashkimin Evropian, me marrjen e një date për çeljen e negociatave zyrtarisht, por më e rëndësishme akoma, me fillimin e procesit përgatitor për negociatat, që de facto është një proces i cili nis me çeljen e negociatave, që do të thotë se nuk kemi humbur 12 muaj, po kemi 12 muaj përpara nesh për të shfrytzuar maksimalisht për të bërë gjithë procesin analitik dhe për të qenë plotësisht përgatitur në momentin e uljes në Trujes për konferencën ndërqeveritare, ku si proces kemi edhe fatin që të ndajmë me qeverinë e Malit Zi qoftë sfidën tonë, qoftë edhe eksperiencën e tyre, duke qënë se kanë hyrë në këtë proces për para nesh. Kemi diskutuar për shfrytëzimin me shumë më tepër efikasitet të gjithë pelgut fantastik për nga vipamja e potencialeve natyrore turistike dhe do të punojmë konkretisht për të integruar shumë më tepër në këtë hapësirë të gjithë aktivitetin ekonomik dhe të gjithë zinxhirin e vërmitarive që shoqërojnë dhe duhet të mbështesin transformimin e mëtejshëm të turizmit në këtë zonë. Mbetemi shumë të lidhur edhe në përpjekjen për të konkretizuar programin e investimeve të procesit Berlinit, ku faktikisht jemi së bashku në përgatitjen për të nisur një prej investimeve më të mëdha në infrastrukturë të këtij programi, që është autostrada e Kaltër apo Adriatico
joniane, që do të lidhë përfundimisht me unazën turistiket me Zdeut, jugun e Kroacis, Marin e Zi dhe Shqiprin. Ashtu si kunder, jemi shumë të angazhuar dhe do punojmë konkretisht për të avancuar procesin e lehtësimit të shkëmbimeve tregtare me reduktimin maksimal të barierave jo tarifore, me incentivat përkatëse për kompanitë që janë të interesuara të ndërveprojnë në dy anët e kufirit, dhe na vjen shumë mirë që sot kemi nënshkruar dhe marrëveshjen për hapjen e pikës përbashkët kalimtare kufitare në Zogaj, si për transportin rrugor, ashtu dhe për atë ujor. Besojmë shumë që kjo pikë e shumë kërkuar prej vitesh, do tjetë një burim më shumë i komunikimit, i ndërveprimit, i tregtis dhe, pa tjetër, i zhvillimit më tejshëm të turizmit. Në këtë frym, do të materializojmë së shpejti dhe hapin e një pike tjetër kalimtare kufitare, Pulaj Shënikolla, pran Adriatikut, që do të realizohet me plotësimin e gjitha kushteve teknike, si dhe përvënien në funksionim të pikës kalimtare kufitare Grabon Zatrie Batska Cijevna. Unë jam shumë besim plot që me Marin e Zi ne do të bëjmë progres të shpejt dhe të qëndrushëm, pasi si që theksova dhe në hyrje të aktivitetit kësaj dite të rëndësishme, është një fqinjësi pa asnjë hije, pa asnjë çështje të hapur mes dy vendeve, por përkundrazi është një fqinjësi e garantuar më së miri nga pakicat përkatëse, qoftë në këtë anë kufirit, qoftë në anë tjetër kufirit, dhe vjen shumë mirë që me vlezrit tanë në Majën e Zi kemi mirë kuptimin më të plot edhe për rolin e pazëvendësueshëm të shqiptarëve në gjithë procesin e transformimit Majën e Zi nga një ish Republikë e Jugosllavis në një shtet i pavarur, demokratik dhe sfundmi dhe antar i NATO-s dhe një kandidat i rëndësishëm i rajonit për bashkimin evropian. Kështu që duke pasur edhe këtë urë shumë fort lidhse, duke pasur edhe këtë qasje shumë pozitive ndaj pakicave përkatëse, jemi të bindur se gjithçka që mund të parafiturojmë bëjmë së bashku, nuk ka asnjë pengesë dhe së bashku mund të bëjmë një pafundësi gjërash, pasi kemi fatin të gjendemi në një zonë gjeografike me potenciale të jashtëzakonshme. Nënshkruam një sër marrëveshjesh ku ajo me ajo për kulturën vlen të theksohet si një marrëveshje që flet shumë për afinitetin e madh mes të dy vendeve, dhe ku patjetër edhe aspektet që kanë bënë me sigurinë, që kanë bënë me betejën e përbashkët kundër trafiqeve dhe kundër krimit organizuar, kanë një vëmendje të shtuar në vijim. Më vjen shumë mirë dhe këtu dua ta mbyll që edhe në raport me rajonin, edhe raport me proceset e tjera brenda rajonit, dhe këtu do të sillja në vëmendje dialogun mes Serbisë dhe Kosovës, kemi një qasje tërësisht të unifikuar e kemi mbështetur dhe mbështesim fuqimisht ecurinë e këtij dialogu, ashtu si kundër, me shumë mirënjohje për
gjithë disponibilitetin dhe për gjithë ndjenjën e thellë të mirëkuptimit, dua që ta falenderoj dhe publikisht kryeministrin dhe përmes tij presidentin Djukanovic, një mik i madh i Shqipërisë, i shqiptarëve dhe imi personalisht në lidhje me gatishmërinë për zgjidhjen përfundimtare të çështjes së kufirit mes Marit Zi dhe Kosovës. Shumë falinderit i dashur Dushko, shumë falinderit gjithë kolegëve që erdhën sot këtu për t'i dhënë jetë një procesi që ka nisur në Shkodër këtë vit, do të vazhdoj me mbledhje të përvitshme me së dy qeverive, vitin e ardhshëm në anën tjetër të kufirit, pasi kemi dhe një bazë tani më të dakordsuar deklaratën e përbashkët mbi këtë takim që konfirmon këto dhe shumë më tepër se kaq dhe njëkohësisht vullnetin për të ecur në këtë rrugë në të mirë të dy popujve, në të mirë të dy shteteve dhe mbi të gjitha e theksoj në të mirë të fëmijëve tan, për cilët besoj e nesërmja do tjetë shumë më e mirë se sa që është e sotmja. Uvazhëni kolega. Inderuar i kolegë Rama, të inderuar mik Edi, të inderuar përfaqës të medjave, kam dëshirë të pajtohem me kolegun tim Rama, që sot dy qeveri kanë pas një takim historikë. Mbledhjen që ka pas për objektiv jo vetëm të vërtetoj raportet e mira ndërshëtrore të Malit të Zi Shqipëris, por edhe që me këtë mbledhje të drejtojt një perspektiv e dy vendeve që është përmbajtur në resurse të padyshimteve në fushët të ndryshme, të ekonomisë, politikës edhe jetës shoqërore në përgjithësi. Mali i Zi dhe Shqipëria, si që dini, historikisht kanë marrë raportet e mira fqinësore. Duke falënderuar zhvillimit historik të raporteve tona, Mali i Zi dhe Shqipëria nuk kanë pas sfida mes vete, probleme as konflikte. Kjo është pozita më e mirë për të krijuar të ardhmen për dy vendet tona dhe që jetën e qytetarëve të dy vendeve të bëjmë sa më të mirë dhe më cilësore se ç'është sot. Dhe këto janë pra detyrimet e dy qeverive tona. Sot, si që ka than kryeministri Rama, kemi nënshkruar disa njësër marveshës. Unë nuk do të flasë në veçanti, sepse ai mjaft ka folje për to, por unë do të them vetëm se këto nuk janë vetëm për kushtime, por përmbatje e këtyre marveshjeve nuk janë objektivat tona, por janë hapat konkret që ti avancojmë marrëdhënjet tona dhe që potencialet tona të padyshim të ti shëndërojmë në një të mirë të përgjithshme të qytetarëve të Shqipërisë dhe Malit të Zimit. Këto janë marrëveshjet e ministrive të linjes, të cilje do t'i përcillin dhe ne sigurisht në vitin e ardhshëm në Podgoricë do t'i vërtetojmë rezultatet e këtyre marrëveshjeve të nënshkruar sot. Shqipëria dhe Mali i Zi ndajnë vlerat e përbashkëta, vlerat euroatlantike në kuadrin të NATO-s, dhe unë jam shumë mirënjohës për Shqipërinë që ka mbështetur Malin e Zi për të realizuar interesin e vetë strategjik që kemi krijuar me datën 5 qershor të vitit 2017 antarësimin e NATO. Pra, raportet tona ndërshëtërore i shëndërojmë në aktivitetet e përbashkëta në familjen euroatlantike
që kanë të bëjnë jo vetëm me vendet, dy vendet tona, por edhe me hapësirën evroatlantike. Ne gjithashtu i takojmë me vendeve, më falni, vlerave evropiane. Malezia është udhëheqëse e këtij procesi. Ne jemi në përfundimin e hapjes në kapitullin të negociatave dhe fuqimisht përgatitemi për fazën e rrallës mbylljes më intensive të kapitullit të negociatave. Dhe ne jemi udhëheqës të këtij procesi. Shqipëria e ka një ecuri shumë të mirë në këtë proces. Malizi mbetet e hapur plotësisht me gjitha potencialet e veta shoqërore dhe politike, por edhe me potencialet e veta institucionale të mbështes që tjetë krah më krah me Shqipërinë, që procesi e negociatëve që të të filloj në qarqor të vitit të ardhshëm të përfundoj sa më shpejt sikur dhe vetë Malizi. Përvoja jonë në procesin e negociatave është në tavolinën e miqve tanë shqiptarë dhe ne, si Malizi, nuk jemi të kënaqur sepse Shqipëria i hitë t'i hapë negociatat në qarqorë të vitit 2019. Ne kemi bërë që mosë që Shqipëria t'i hapi negociatat, t'i qeli negociatat në këtë vit, në korrekt të këti viti, sepse Shqipëria e ka merituar me potencialet e veta, por si politikan pragmatik dhe shtetet përgjegjëse ne ecim përpara, shikojmë të ardhmen dhe besoj se së bashku do ta rikuperojmë këtë vit që është lënë Shqipërisë për të përgatitur për fillimin e negociatave. Raportet tona ndërshtetërore duhet kurorësohen me një bashkëpunim shumë më të mirë ekonomik. Malezi dhe Shqipëria janë vendet në zhvillim. Malezi dhe Shqipëria së bashku me Kosovën në një vit të fundit i kanë rritjet ekonomike më të mëdha të rajonit. Ne kemi potencial të ndryshme të ekonomive tonë, turizmin, energjetikën, bujqësinë, por që ky potencial të shëndrohet në një mit të mirë të përgjithshme dhe të rezultonte me hapjen e vendeve të reja të punës dhe mbajtjen e vendeve, mbajtjen e të rinjve në vendin tonë, duhet të avancojmë infrastrukturën tonë. Ne sot kemi folur se si Malizi dhe Shqipëria të lidhen më mirë me infrastrukturë, se si qytetarët tanë të kalojnë më shpejt kufit, se si ekonomistët tanë të dhe punojnë më lehtë, mos të humbin kohën, pika kufitare për procedura që të hodhat që humbën në këto procedura të shëndrojnë në bizneset të reja dhe në vlerat të reja. Unë jam besimi që marveshë që i kemi në nënshkruar do t'ja ndhisin këto përpjekje tona. Pra, edhe Malizi dhe Shqipëria e kanë potencialin serioz për zhvillimin e turizmit, buqësisë dhe energjetikës dhe nëse bashku do të veprojmë në këtë të drejtime. Ajo, ata që e ka thënë edhe kryeministri Rama, unë kam dëshirë të përsërisë. Vlera më madhe e vendeve tona janë njerëzit që jetojnë në vendet tona. Në Maltezi, si që dini, shqiptarët jetojnë në mënyrë që e duan vendin e vetë. Marrin pjesë në ndërtimin e veti, përforcojnë potencialin e ti dhe janë pranë perspektives malazese, perspektiven maltezi në familjen evroatlantike. Një përkushtim të tillë, jo vetëm i shqiptarëve, por edhe i kroatëve, bashnjakëve, paketëve të tjera në Maltezi është gurthemeli i vlerave malazese të shtetit të Maltezi. Falenderoj Zotin Rama dhe qeverinë e tij për ligjin që është miratuar në vitin 2017 për mbrojtjen e pakicave që ka njohur pakicën malazese në Shqipëri. Ky është një hap historik për para i qeverisë së Zotit Rama dhe unë falenderoj. Ky është rasti që pakica, minoriteti malazes ta ruajnë identitetin e vetë dhe të punoj për të mirën e vendit të vetë të Shqipërisë dhe kur mos t'i harroj rrënjët e veta malazese. Pra, këto janë vlerat të cilat do të në bashkojnë të ardhmen, perspektiva euroatlantike do të në afrojë rastet të reja, detyrimi i dy qeverive është që ti shfrytëzoj këto dy raste sa më parë, dhe që në Shqipëri dhe në Maltezi dhe në rajon të jetohet me një cilësi të jetës evropiane, që qytetarët evropian dhe ne jemi të kushtuar që të përbushim këtë objektive. Zoti kryeministër, faleminderit për një organizim shumë të mirë të kësaj mbledhje, falenderoj ministrat tuaj për
kontributet konkrete që do të nxisin bashkëpunimin tonë dhe jam besimi se do të përgjigjemi në të njëjtën mënyrë vitin e ardhshëm në Podgoricë të Maltezi. Ju falenderoj edhe një herë. Dakle, pite një. 2 plus 2. 2 plus 2. 2 Shqip, 2 në gjurë me rezezë. Përshëndetje, Senat Nikshiqi, Star Plus të News 24. Me që e përmendet pak lidhjen e Malit Zi me Shqiprin, do të ketë një projekt konkret të lidhjes Velipojës me Ulqinin dhe edhe me që e keni përmendur sot, si do të realizohet në Shqipri marrë eksperiencave më të mira për zhvillimin e turizmit. Ndërsa për kryeministrin e Malit të Zi, kur ishit në pozitat e Shqipërisë, çfarë kërkesash kishit ju dhe sa prej tyre keni plotësuar? Faleminderit. Ne kemi tani më gati projektin që lidh Shëngjinin me Velipojën, i cili shkurton në mënyrë drastike kohën, por nga ana tjetër ofron edhe një panoramë fantastike për të gjithë vizitorët dhe turistët, dhe natyrisht që ideja nuk është për të ndalur në Velipoj, por për të bërë edhe lidhjen me anën tjetër. Për këtë janë duke u studiuar zgjidhjet në mënyrë që të kemi zgjidhjen më efikase, dhe njëkohësisht pastaj të ulemi edhe me miqtan për të parë se si mund të bashkëpunojmë në funksion të kësaj lidhje. Nuk i kam marrë leje kryeministrit, por më kujtohet gjithnjë kur takohemi tregimi i tij për të birin, që e ka me shumë dëshirë që të kaloj kufirin dhe të vi në Velipoje, në Shëngjin me shokët për pushime. Është një tregim i shumë e shumë njerëzve në dy anët e kufirit. Sigurisht, ka më shumë tregime nga ana jonë, sepse Mali Zi e ka nisur procesin e transformimit të potencialeve turistike në një fakt ekonomik prej shumë e shumë vite, shfale dhe leadershipit vizionar dhe këmbgullës të presidentit Gjukanovic, por për ne është fat që kemi kaq pranë një eksperiencë kaq të bukur suksesi, dhe sigurisht që edhe dëshira e madhe e njerëzve për të komunikuar në këtë hapësirë, por edhe gatishmëria e miqve tanë malezes për të na asistuar në këtë proces, kemi shumë kontakte dhe kemi shumë bashkëpunim edhe përsa i përket rritjes së investimeve në turizëm, sidomos në këtë zonë, për bëjmë për ne një vërtet një fat. Kjo është përsa i takon pyetjes lidhur me lidhjen e të dy anëve të kufirit dhe që do të jetë një lidhje faktikisht që nga Shëngjini deri Matan kufirit. Mendoj që Shqipëria dhe Mali Zi, kur është fjala për bashkëpunimin ekonomik, mund të bëjnë shumë në zhvillimin e potencialeve të tyre ekonomike. Si që dini, Mali Zi ka bërë shumë këtu. Ne në drejtimin turistik, me potencialin që kemi zhvilluar sot, ne jemi të njohur në gjithë planetin, por Shqipëria po bëhet gjithnjë më interesante për një vizitorët serioz dhe kredibil, të cilët duke ardhur në Malë të Zi e shohin edhe bregun shqiptar. Ne i mbështesim këta investitor, i inkurajojmë që të vendosin për investime kapitale edhe në industrinë turistike dhe turizmin e shqiptar, sepse dim se ekziston një lidhje komplementare dhe se të dy palët do të kenë dobi nga kjo. Nga ky fakt, për të pasur efekt të plot, ne duhet të punojmë në avancimin e
infrastrukturës rrugore dhe infrastrukturës në tërësi, atë asaj energjetike dhe digitale, por sot kemi folur më rëndësinë e rrugës drejtik jonë, cila ka hyrë në deklaratën e Sofisë. Ne sot në një dokument evropian rrugën në drejtik jonë kemi si një korridor i cili është prioritar, i cili do të financohet nga Bashkimi Evropian. Ajo është shumë i rëndësishëm për Shqipërinë dhe për Malin e Zi. Ajo që jo unë, por ministrat e mi kemi përmendur që është rëndësishme për marrëdhëniet tona në drejtimin e avancimit të bashkëpunimit dhe punës më të lehtë, që të dy palët të shikojnë të gjitha barrierat jo tarifore që tani i kemi, e të cilat kërcnojnë dhe ngadalësojnë biznesin dhe tregtin mes kompanive në dy vendet tona. Ne kemi vendosur që brenda kornizës së CEFTA të gjejmë mënyrën që barrierat jo tarifore të eliminojmë dhe që biznesin ta bëjmë më të lirë dhe më të lehtë. Kjo është edhe një detyrë nga plan veprimi që u miratua në Trieste. Pra, punojmë bashkarisht dhe e kuptojmë cilat janë nevojat tona, e dim që është më lehtë që ti mundim bashk, kështu që shpresojmë se kjo do të hapë perspektiva të reja duke përshkruar ato europiane. Ka da ieri e çopita një vezano za procesin e negociatave dhe me asistencën e mundshme dhe dëshiruar nga miqtan që kanë hyrë në këtë proces më parë, dua ta theksoj prap, e kemi diskutuar edhe me Dushkon më parë. Spari që Shqipëria mori një rekomandim pozitiv pa kushte nga Komisioni Europian, por nuk mori një datë. Datën e vendos Këshilli Europian. Dhe nëse Komisioni Europian është garanti i gjithë procesit teknik dhe rekomandimi Komisionit bazohet mbi objektivitetin teknik të gjithë pasqyrës rezultateve, Këshilli Europian është subjektiviteti politik i 28 shteteve që kanë jo vetëm atë detyrimin për të parë pasqyrën teknike, por kanë edhe dinamika të tyre të brendshme dhe historitë të tyre që dihen. Ajo çka ne kemi pritur ishte që të kishim një çelët me një hershme mundësisht me modelin e përdorur më parë edhe për Malin e Zi dhe për Serbinë, ku u dha 6 muaj kohë për të përgatitur procesin analitik, por ajo që ka ndodhur është se na është dhënë mundësia që të përgatisim gjithë procesin analitik, gjë që ndodhë për herë të parë, qoftë për ne, qoftë Maqedoninë, dhe nuk ka ndodhur më parë për fundin e tjera, dhe ndërkohë është dhënë data për 12 muaj më pas. Si rezultat i kompromisit mes 25 shteteve që donin, siç sa po thash, bazuar mbi precedentin e Malit të Zi dhe të Serbisë, edhe pse për Serbinë mori më gjatë, dhe tre shtete të tjera që kishin problemet e tyre të brendshme, e më në fund, sidoqoftë, u dakordsuan për këtë kompromis, që është një kompromis shumë i valishëm për ne, pasi ne nuk humbasim asnjë ditë. Ne fillojmë në faktikisht 2 javët e ardhshme punën me Komisionin për gjithë procesin analitik. Dhe Mali i Zi ka hapur një sër kapitush, mos gabojmë ka mbyllur 2 ndërkohë, ka eksperiencët, ka njerëzit, 3, edhe më mirë akoma, po ka shumë tjerë për të hapur Dushko, kështu që, si të qoftë, 3 janë më shumë se 2, ka njerëzit dhe ka eksperiencën për të na asistuar në procesin analitik, gjë që kemi marrë edhe gatishmërinë për ta bërë.
Bepin Kulvata, Euro News TV 1 Channel. Së pari për ju, zoti kryeminister, ka hapur jo pak debate deklarata e kreut të departamentit për dyqyrin e kufirit shtetëror në Maltezi, Vojislav Dragović, lidhur me mundësinë e ndërtimit të një gardhi në kufirin mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, që lidhet me çështjen e fluksit të klandestinëve. Ka realisht diçka konkrete që është diskutuar në qeverinë e Malit të Zi, meqense një ditë më parë ministri i jashtëm hungarez tha që do duron 25 kilometër. Gardhe ka patur jo pak diskutime, ndoshta edhe abuzime nga mediat. Ka diçka konkrete në këtë mes? Dhe duke e vjemësuar këtë pyetje, zoti Rama, sa shqetësim është kalimi ilegal i kufirit, jo vetëm nga shtelësit e vendeve të treta, por dhe tentativa që shpesh një pjesë janë goditur, një pjesë jo, edhe të trafikut të lëndëve narkotike, ku kufiri gjelbërt me Malin e Zi është mjaft shqetësim të patën nëse flasim për territorin e qarkut të Shkodrës. Faleminderit. Kada ju pita një cënë agora shë se piqë... Fjala për Malin e Zi, përsa i përket migracioneve, asgjë nuk po ndodhë, nuk po ndodhë asgjë gjë re në krasime në 2015. E dini që ai fluksi madh migrator nuk e ka kapur Malin e Zi, por Malin e Zi në vitin 2015 ka miratuar planin operacional i cili në kupton të njësër masash në qovë se kjo rut kalon në Shqipëri, Malinezi, Bosnjë-Hercegovinë dhe drejt Evropës. Pra në vitin 2015, qeveria Malitezi ka miratuar plan veprimin operacional dhe ka parapar lokalitetet për marrjen e emigranteve që ndodhë në Malitezi. Sot kjo është shira për disa arsye politike dhe manipuluese që të vendoset se ne duhet të bëjmë kampe, të ndërtojmë kampe të ndryshme për migrantët ilegal. Pra nuk, kjo nuk do të ndodhë, përveç përgjegjësisë vendi që të jetë gatshëm në rast të një sfide konkrete. Kjo për Maltezi nuk do të ishte hera e parë, juve ju kujtohet se gjatë shkatrimit të Jugosllavisë nga rajoni jonë, në Maltezi ka pas mbi 120.000 njerëz të pafat. Askën nuk e kemi kthyer, të gjithë janë pranuar, ju kemi siguruar akomodim, ju kemi siguruar kushte për jetesë. Shumica prej tyre kanë mbetë në Maltezi, disa dhe janë kthyer. Pra Mali Zi kur është fjala për njerëz të pafat në rrezik, pa marrë parasysh nga vijnë. Ja, është i mbet të kushtuar parimit të vetë kryesor që të jetë të qëndrojë besnik atyre që janë të pafat, të ndihmoj dhe të ofroj çdo lloj mbështetje dhe ndihme. Solidariteti është diçka që duhet të na lidh dhe të na mbaj mobil drejt institucionet e politikën tonë ta bëjmë efektiv. Solidariteti është diçka që bashkon organizatat të mëdhaja. NATO gjithashtu funksionon për parimin e solidaritetit. Është e vërtet se ne kemi evidentuar një influks më të madh të hyrjeve ilegale në Maltezi nga ana e Shqipërisë, por si që dini, ministrat e punëve të brendshme të Shqipërisë dhe të Maltezi para 10 ditësh kanë pas një takim, kanë folur për këtë çështje. Bashkarisht do të punojmë që kufit tanë të jenë më të sigur, që dy vendet tona të jenë më të sigur ta, që në që fëse ndodhë një fluks i madhë imigracioneve, dy vendet tona të sigurojmë atë që janë në obligime tona, në pajtim me kushtetimin, të ruajmë stabilitetin, sepse stabiliteti është diçka që në kuptohet për qytetarët tanë, pra Mali Zi dhe Shqipëria kanë një qasje të përgjegjshme, nuk ka asë një kërcënim, asë gana shqiptare, ne nuk parashikojmë asë vëndjën e gardeve, asë vëndjën e kampë, vendosin e kampëve, ne jemi të sigurta, stabiliteti është diçka që është në prioriteti dy qeverive tona, dhe mendoj se me përpjekjet e përbashkëta mund të sigurojmë supozimet për zhvillimin e qëndrueshëm. Luftë kundër krimit ekonomik, pa marrë parasysh cili është burimi i tij, duke përfshirë të edhe migracionet legale, janë tema kryesore e shërbimeve të sigurisë. Edhe ne kemi pasur oferta për të
marë garë dhe dhurat, po ne jemi një popull emigrantësh, jemi një popull që ka një histori krenare të shpëtimit të ebrejve dhe i vetëmi vënd ku ebrejt kanë qënë më shumë pas luftës dytë botërore se para luftës dytë botërore. Sot në Shqipëri strehohen afro 3.000 refugjat iranian dhe bosaroj mas njerë se në këtë vënd të vogël janë strehuar mbi 500.000 refugjat lufte të detyruar të shpërngulen nga shtëpitë e tyre për shkak të pastrimit etnik të Slobodan Miloševićit. Kur themi jemi popull emigrant, jemi një popull që sot jemi të shtrirë në shumë vende ku kemi gjetur mikpritje, kemi gjetur streh dhe bëjmë jetën tonë. Që do të thotë se nuk jemi vendi për garde dhe për shfaqje refuzuese ndaj atyre që janë në nevojë ekstreme dhe që ikin nga zona ku kërcënohen me jetën e tyre dhe të fëmijëve tyre. Thënë këto, nga ana tjetër, së bashku me Malin e Zi, ne nuk ishim pjesë e korridorit ballkanik kur filloi kriza e madhe e refugjatëve që tundi themelet e Europës, por së bashku me Malin e Zi, në çdo tryezë ne kemi pasur një qasje shumë qartë. Jemi gati të marrim përsipër barën tonë të përgjegjësisë në kuadrin e një projekti europian të ndarjes barrës. Aq sa mundemi objektivisht dhe sa na takon nga i pamja humane, ne jemi gati ta bëjmë. Nuk mund të jemi as vende gardesh, po as heroj shpëtimtar të vendeve të pasura që nga njëherë janë të tunduara të trajtojnë emigrantët si mbetje toksike. Është e vërtet, kemi pasur gjatë i viti 15 fishin e fluksit të një vitin parë. 15 fishi i fluksit një vitin parë, si shumë fishim është jashtëzakonshëm, si numër relativ, nuk është i tillë që ne të vëmë alarmin dhe të trokasim në përdyert e Europës për të kërkuar ndihmë. Në këtë pikë, jemi europian, më shumë europian se shumë europian. Dhe jemi qetësisht dhe vazhdimisht në kontakt edhe me miqtan për të garantuar që të mos jemi të kërcënuar nga flukse që nuk i përballojmë dot objektivisht. Që do thotë, nëse kemi një rritje fluksesh nga kufiri i gjelbër me Greqinë, si rezultat i një situate të vështirë në Greqi për shkak se Greqia si dhe Italia ulan vetëm nga të pasurit e Europës në atë proces, kjo pastaj do të përbënte një nevojë për të vënë së bashku alardin, por nuk jemi këtu që të vëmë garde midis njëri tjetrit, do bashkëpunojmë, siç bashkëpunojmë edhe me Ministrinë e Brendshme në Greqi, siç bashkëpunojmë me Ministrinë e Brendshme në Maqedoni, për të garantuar që të jemi sa më stabil brenda vendeve tona, por dhe që ai që është humanizmi ynë për cilin krenohemi gjithmonë dhe që është karakteristikë në shtëpit tona, qoftë tu, qoftë në Balzi, qoftë në gjithë Ballkanin, të mos cënohet. Për sa i përket trafiqeve, jetojmë në një vend ku kush lufton shumë akuzohet për tradhti, kush ndërton akuzohet se po prish, kush fiton akuzohet se ka humbur, kush punon akuzohet se është fajtor.
Ajo që unë të them është që në luftën kundër drogës dhe krimit organizuar, ne kemi bërë ato që se kanë bërë të gjithë tjerët në desë bashku për para nesh. Dhe në këtë aspekt, pyetja juaj më kujtoi kohën kur Mali i Zi ishte vënë në fokus, sigurisht atë dheu i trafiqeve dhe i krimit organizuar. Është një kohë e hidhur dhe e kaluar që miqë tanë e ka përcyen duke vazhduar të bëjnë punë e tyre, duke vazhduar të bëjnë luftë në tyre, duke vazhduar të bëjnë atë që duhej për vëndën e tyre. Dhe sot nuk fletë më njeri për Malnezi, as si vëndi i cigareve kontraband, as si vëndi i naftës kontraband, as si vëndi i gjithat këqijave, por është një vëndi respektuar. Dhe Shqipëria ju garantoj që shumë shpejt do tjetë po njësoj. Një vënd i super respektuar, pavarësisht se ne kemi një halë për bashkët, që unë nuk po e përmënd këtu, sepse unë asjerë nuk flasë në prezencë të miqve të huaj për kalamajt që na bëjë zhurmë në shpinë tonë. Meritan, pyetje për zoti Rama, keni përmendur? Pra, kemi folur për integrimet europiane të Shqipërisë, keni thënë se ju zoti Markovic keni folur për këtë temë, mund ta tregoni diçka pak më shumë për sfidat që presin Shqipërinë? A jeni gati që të për sfidat që ju presin dhe bashkëpunimi mes dy vendeve në këtë drejtim? Besoj që gjithë që ka thamë dërë tani fletë për faktin që ne jemi gati për sfidat, jemi të vetëdijshëm për vështirësinë e sfidave që kemi marrë për sipër, por një gjë besoj është e qartë që vlen edhe për opinionin publik malezi dhe për opinionin publik Shqipëri. O e bëjmë ne, o nuk e bëjmë dot njëri tjetër. Edhe në Malezi, edhe në Shqipëri. Kështu që na ka qelluar që të jemi dy anët e durat medaljes në dy vendet dhe bashkarisht jam i bindur që do të bëjmë progres dhe mbi të gjitha gjithë kjo zonë këtu, zona kufitare, do të përfitoj shumë nga ky proces. Dhe më në fund do të vihet në vend edhe padrejtësia ndaj gjyshes time shkodrane, e cila kur ishte e vogël udhtonte me anije për të shkuar në anën tjetër, dhe pastaj për shkak të komunizmit anijet u mbytën të gjitha në anën tonë, dhe pas komunizmit thoshte gjithmonë e kam ëndër ta bëj edhe një udhtimin me anije nga liçeni i Shkodrës në anën tjetër. Këtë besoj do të realizojmë pavarësisht se gjyshja ime nuk jeton më. Milica Marinović, Al Jazeera Balkan. Kolege vezano za migracije. Do të them tek çështjet e migracionit, edhe njëri dhe të keni thënë se nuk planifikoni të ngrisni kampe dhe të pranoni migrantët. Por ajo që ndodhë është që të kalojnë në këtë pjesë dhe jeni të vetëdijshëm për konferencën e cila u mbajt në javën e kaluar, ku është thënë se në Evropë nuk do të ketë kampe do të jenë jashtë bashkimit evropian. Duke pas parasysh se ju të dy palët jeni jashtë bashkimit evropian. Në qoftë se vjen dimri dhe keni 2000 njerëz, çfarë do të bëni? Gjithashtu edhe një pyetje për zoti Rama, pjesa autoritetet qeveritare ka përmendin problemin e readmisionit, riadhezimit, më duket që ekziston marrëveshja, por në praktik nuk zbatohet. Kjo është pjesa e dytë. Çfarë keni diçka për të më thënë për këtë gjë? Ju faleminderit, Milica. Edhe Al Jazeera është balkanizuar në
në mjedisin ton, sepse nuk ka asgjë në deklaratën e vendeve antare lidhur me mundësinë e ndërtimit të kampeve në rajonin ton. Është vetëm një shenjë ballkanizimit të Al-Xhazirës. Ndërkohë që unë mund t'ju them se kur flas për 15 fishin, kam parasysh njerëz që janë këtu sot. Nuk i kemi marrë nga i kufi t'i hedhim në kufirin tjetër. Janë këtu sot, janë në qendrat tona të mikpritjes, i trajtojmë me të gjitha mundësitë që kemi, aq sa mundësi kemi, siç kemi bërë gjithmonë, edhe në shtëpitë tona, edhe në historinë tonë, me ata që na gjenden në derë. Sigurisht e përsëris, për sa kohë nuk janë kushtet që ne të vëmë alarmin, ne nuk kemi pse vëmë alarmin. Nuk jemi si ata që janë shumë më të pasur se ne dhe që vënë alarmin edhe për disa qindra shqiptarë të cilët në pamundësi për të pasur akses në tregun e lirë të punës në Europë kërkojnë azil. Ne jemi të vetëdijshëm për traditën tonë dhe për detyrimet tona ndaj qenieve njerëzore në hall. Në rast se fluksi do të merrte proporcione si ato të vitit 2015 dhe në rast se ne do të gjendeshim në pamundësinë për të administruar fluksin, pa tjetër që do të drejtoheshim bashkarisht vëndeve të Bashkimit Evropian dhe pa tjetër që pastaj do të bënim edhe ne të njëjtën gjë që bën Maqedonia, Serbia, Kroacia, Slovenia, që thjesht i merrin nga janë dhe i çonin nga ana tjetër, sepse ishin përballë një situate hipokrizie të madhe në raport me këtë proces. Kështu që jemi absolutisht të vetëdijshëm për çfarë na takon dhe jemi absolutisht të qetë për momentin, pasi kemi kontroll plot mbi situatën, sigurisht tek tuk ka largime të paligjshme dhe kalime të paligjshme, po asna kanë shqetësuar dhe asna shqetësojnë në masën që të vëmë alarmi dhe ndërtojmë garde mes njëri tjetëri dhe tha kryeministri dhe besoj që në këtë aspekt jemi absolutisht në harmonit plot në pikpamjen tonë. Përsa i përket kampeve, e kam thënë qysh sekundën e parë që është faqur kjo fantazi si fake news nga brënda shpisë tonë. Shqipëria ka qënë djepi i fake newsit për para se fake newsit shpërthente në gjithë planetin, që nuk ekziston. Ne kur nuk do pranojmë të hapim kampe për të sjellë në Shqipëri emigrant të cilët refuzohen në vendet e pasura të Bashkimit Evropian. Refuzimi i tyre, si të ishin mbetje toksike, për ne është i prapranueshëm në aspektin moral, dhe nga ana tjetër, ne nuk jemi vendi ku mund të eksperimentohet një zgjidhje e tillë që është qartësisht një zgjidhje që nuk funksionon. Për një mijë njerëz. Pasamo kratko. Vetëm shkurt se me vërtet riadhëllëthimi për unë dhe të përmendi. Vetëm shkurt sepse nuk ka nevojë që nga një gjë që nuk ekziston të bëhet një histori. Le të bëjmë histori për në bazë të fakteve. Kufit tona janë kaluar në mënyrë ilegale para se kanë ardhur migrantët. Sot kemi kalimet ilegale të kufirit në bërgana e klandestime, po migrantëve dhe për të ekzistojnë regullat. Regullat komtare, regullat ndërkomtare. Një prej tyre janë edhe marveshit për riadhëllëthimin që saksisht përshikojnë procedurat se kur qytetarët, migrantët apo dikush tjetër, ndodhen në territorin e një vendi që
dhe që ka ardhë në një vend tjetër të këthejnë. Pra, Shqipëria dhe Malezi zbatojnë marveshën e rrëdhëllëthimit, në mënë të shkëllqyrë zbatojnë marveshën e rrëdhëllëthimit me Kroacinë, Bosnjë e Hercegovinën, dhe nuk ka asë një problem në zbatimin e tyre. Pra, asë një problem e të këthej. Ju jetoni në Podgoricë, a keni regjistruar në Podgoricë apo në Malë të Zi ndonjë ndryshim për shkak të pranisë rritur të migranteve në Malë të Zi? Jo, në emër tuaj po them jo, sepse di se jo. Në Malë të Zi është gjendje rregull, të situata rregull. Por çdo qeveri përgjegjëse në lidhje me problemin që ka okupuar jo vetëm Evropën, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës në parimet e veta tradicionale, vlerave të veta tradicionale, të themelimit të funksionimit të dridhën nga me çështjen e migranteve. Nëse Evropa merret me këtë çështje, ne nuk duhet jemi në distancë. Ne jemi pjesë e Evropës, jo në mënyrë formale, por jemi Evropë. Nëse ky problem derdhet në Shqipëri dhe në Malë të Zi, qeveritë janë të detyruara në konform kushtetutës që të reagojnë. Qendrat për pranim të migranteve nuk janë kampet. Ato janë qendrat ku duhet të pranojmë njerëzit fatkeqë, të akomodojmë, të mbrojmë nga dielli, nga shiu, të ofrojmë ushqimin, mbrojtjen shëndetësore, të mundsojmë që të vim të kthehen në vendin e origjinës apo të kërkojnë azilin nëse kërkojnë. Pra, ekzistojnë procedurat dhe rregullat. Pra, kur kemi thënë se planifikojmë qendrat për pranim, por nuk kemi thënë se planifikojmë kampet. Pra, ju lutem, ju jeni një gazetare shumë e mirë, të gjithë ju këtu, jeni gazetare shumë të mirë. Le të shikojmë gjërat në bazë të fakteve dhe jo në bazë të supozimeve. Supozimet nuk na sjellin në drejtim të duhur. Hvala svima. Welcome to Shkodra. Enjoy Shkodra. It's a beautiful part of our common space. Oh.